Përshëndetje të gjithëve, unë jam Besi, mirë se erdhët në kanalin tim. Në këtë video të parë do të flasim për gjërat që duhet të dini përpara se të vini në Gjermani. Tani nga erdhi ideja e kësaj video. Te faqja ime në Instagram, kur kam bërë një postim, çfarë do të donit ju si video të parë. Dhe shumica prej jush kanë kërkuar informacione në lidhje me Gjermaninë. Dhe unë vendosa që videon e parë mos ta bëj gjithë përfshirëse, sepse nuk mund t'i përfshish të gjitha gjërat në një video. Kështu që video e parë do quhet gjërat që duhet të dim përpara se të vim në Gjermani. Pra, ta nisim nga hapi i parë. Dhe pastaj do të pasohet nga një video tjetër, nuk e dim si do titullohet, sepse nuk e kam projektuar akoma. Kështu që të shohim. Tani le të hym drejt në temë. Pse Gjermania është destinacioni i preferuar për shumicën e emigrantëve, jo vetëm shqiptar, por nga gjithë bota. Atëherë Gjermania ka një ekonomi shumë të fuqishme, të konsoliduar, dhe kjo është një nga arsyet sepse është destinacioni i preferuar për shumicën e emigrantëve nga mbar bota. Shumë shtete të tjera kanë ekonomi të fuqishme, si Gjermania, le të themi, por çka e veçon Gjermaninë në këto shtete është se ajo është një shtet shumë social. Shtet social do të thotë që shteti e përkrah individin në çdo hap të jetës së tij. Nga dita kur një foshnjë vjen në jetë në Gjermani, shteti e mbështet atë në rritjen e tij, në edukim, në shkollim, në karrierë, në vështirësi ekonomike e të tjera. Kjo është një nga arsyet se Gjermania është vendi i preferuar për të emigruar, destinacioni kryesor. Atëherë nëse ju jeni pjesë e kësaj kategorie ku dëshirojnë të emigrojnë në Gjermani, janë disa gjëra që duhet të dini. Unë do t'ju këshilloja që përpara se të vini në Gjermani, të mos bazoheni në informacione që lexoni në Google apo në disa foto në Instagram që duken bukur faktikisht. Jo sepse Gjermania nuk është e bukur, por ajo që duhet të dini përpara se të vini në Gjermani, dhe jo vetëm përpara se të emigroni në një shtet tjetër, duhet të dini si janë realisht gjërat aty. Atëherë ju nuk duhet të vini si turist. Ardhja si turist nënkupton që ju të vini me dua në xhepa, thjesht të keni disa para, valixhen me rroba edhe kaq. Jo, ardhja si turist në Gjermani është shumë e kushtueshme. Dhe kjo gjë do t'ju bëj që të demoralizoheni shpejt, të shpenzoni para dhe rrjedhimisht të kërkoni të ktheheni pas. Gjërat që duhet të dini përpara se të vini në Gjermani, unë i kam dalë në disa pika, dhe pika e parë është gjuha. Përpara se të vini në Gjermani, fillimisht ju rekomandoj të bëni në vendin tuaj 2 nivele gjuhe, të paktën bazat e gjermanishtes, nivelin A1 dhe A2. Me këto 2 nivele A1 dhe A2 do keni mundësinë të komunikoni sado pak, sidomos kur shkoni në zyrën e emigracionit, e cila do jetë pika juaj e parë për të bërë dokumentat. E këto do flasim pak më vonë. Ose kur shkoni në market për të bler diçka, keni mundësi të thoni 2 fjalë. Dikush prej ju mund të thotë unë di anglisht. Okej, në Gjermani pothuajse të gjithë dinë anglisht. Por problemi është se me anglishtin mund të komunikosh në rrugë, okej, po në institucione është shumë vështirë. Mund të rastisi dikush që okej, të pranoj të flasi anglisht me ty, po në përgjithësi nuk kanë qejf të flasin anglisht, sidomos në zyrën e emigracionit. Aty është diçka tjetër. Megjithatë, pasi të keni mësuar këto 2 nivele, shteti do ju ndihmoj kur të vini këtu, që ju të bëni nivelin B1 dhe B2, apo C1 dhe C2 nëse doni të vazhdoni studime universitare. Pra shteti do ju ndihmoj financiarisht. Nëse ju vini si shtetas evropian, për shembull me një pasaportë evropiane, ose nëse jeni partneri një shtetasi evropian, atëherë shteti këtu do t'ju paguaj 100% të vlerës së kursit. Pra, nëse kursi kushton 400 euro në muaj, 400 euro i paguan shteti për person. Ndryshon nëse ju vini jo si shtetas evropian,
por vini me një kontratë pune, me një agjensi punësimi, pra në mënyra të tjera, jo ato që përmenda më sipër, shteti do t'ju ndihmoj financiarisht që ju të paguani gjysmën dhe shteti gjysmën e shpenzimeve, pra 50-50. Unë do t'ju rekomandoja shumë që mos ta lini gjuhën kur të vini këtu. Mësoni 2 nivelet e para, të paktën 2 nivelet e para, A1-shin dhe A2-shin, në vendin tuaj, pastaj e jani këtu. Një pikë tjetër që doja të prekja është akomodimi. Siguroni akomodimin përpara se të vini në Gjermani, sepse akomodimi këtu është vërtet një makt më vete. Mundohuni me miq, me shok, me një të afërm që njini që jeton në Gjermani, me mik pas miku të mundoheni të gjeni një apartament. Si funksionon në Gjermani gjetja një apartamenti? Në qoftë se ju vini si fillim këtu, nuk keni kontratë pune të përhershme, ose nuk jeni fare në punë. Në qoftë se nuk je në punë, shanset i ke 0 për të marrë apartament. Në qoftë se je në punë edhe nuk ke kontratë të përhershme, prapë i ke 0 shanset për të marrë apartament me qira. Ka konvikte, si punë e hotelit, 10 dhoma në çdo kat, por ambientet janë të përbashkëta, për shembull kuzhina e përbashkët, tualetet e përbashkëta, dushet e përbashkëta, çdo gjë është e përbashkët. Edhe nuk janë vendet më të përshtatshme, më besoni, sepse kam jetuar vetë 2 muaj. Prandaj këto që ju a them tani, ju a them nga eksperienca ime dhe që ju mos ta hasni këto probleme që hasa. Kur erdha në fillim këtu, kisha një mikun tim që më priti. Edhe më gjeti edhe konviktin, sepse ishte shumë e vështirë për të gjetur apartament. Rastësisht në pallatin ku ai jetonte, u lirua një apartament. Edhe dua të dal tek puna e mikut. Meqense ai jetonte këtu, shkon i thot pronarit, mund të më japësh këtë shtëpinë për një mikun tim? Dhe ai duke i parë njerëz të rregullt, i thot po patjetër, i tha. Dhe kështu, ky ishte fati im, që unë i ham sot në këtë apartament. Mundohuni me një mik, me një shok, me diçka, vetëm për të siguruar akomodimin. Ka edhe mënyra të tjera për të siguruar akomodimin, patjetër. Janë konvikte, siç ju thash, që nuk janë vendi më i mirë për të jetuar. Janë VG. VG çfarë është? Është një apartament dhe e ka ndarë në disa dhoma, që mund të jetojnë 1, 2 ose 3 student. Zakonisht studentët i preferojnë këto, sepse kur jetë tek person është vështirë të paguash qiran e një apartamenti. Prandaj preferojnë VG-t. VG-ja ka ambiente të përbashkëta, si konvikti, tualet të përbashkët, banjo të përbashkët, kuzhinë të përbashkët, por thjesht është shtëpi, nuk është me disa kate siç është konvikti, është shtëpi. Prandaj ju thash më sipër që mos e jani si turist, sepse është shumë vështirë, do shpenzoni shumë para edhe do doni të ktheheni pas, më besoni. Përveç këtyre, akomodimi mund të jetë në hostel. Akomodimi mund të jetë me keqja fare, nëse nuk gjeni asnjë nga këto, as apartament, as konvikt, as VG, as hostel, me keqja fare është që më besoni e bëjnë dhe të tjerë. Nuk është se nuk ekziston kjo mundësi, është të flini rrugëve. Edhe unë njoh njerëz që kanë fjetur rrugëve. Ka shumë gjerman që flën në rrugëve dhe askujt nuk i bëhet vonë fare nëse ti flë rrugëve. Pra nëse ngelesh rrugëve nuk të thot askush, hajde se gjyna je rrugëve, flë rrugëve, hajde të gjejmë një apartament. Jo. Prandaj merrni masat mirë, sepse akomodimi është gjëja kryesore. Në qytetet e mëdha si Stuttgarti, Munichu, Berlini, këto të tjerat, vendasit thonë dhe diçka që më shpejt të bie llotaria se sa të gjesh një shtëpi. Megjithatë, unë këshillën time ju e dhash se çfarë duhet të bëni përpara se të vini këtu. Po nëse ju jeni në vështirësi, keni ardhur dhe jeni në vështirësi për të gjetur një mënyrë strehimi, atëherë është një faqe quhet Immobilien Scout 24 që unë do ta vendos në description poshtë. Aty mund të kërkoni për shtëpi, por siç e thash, nëse nuk keni kontratë permanente, është ekstrem vështirë. Megjithatë, po e vendos linkun në description. Atëherë pika tjetër është gjithashtu shumë e rëndësishme, cila është paraja. Duhet të keni mjaftueshëm para. Tani sa mjaftueshëm.
duhet të kuptoni që do t'ja nisni nga zero. Do me thënë do nisni një jetë të re. Në qoftë se në vendin tonë 3-4.000 euro janë shumë, këtu nuk është asgjë. Në qoftë se akomodimi juaj nuk është rruga, e cila është pa lek, atëherë për çdo opsion tjetër, si apartament, si VG, si konvikt, si ndarje qiraje, ju duhet të paguani në fillim kur hyni 3 qira para pagim, 2 ose 3 qira, kështu funksionon, siç e kemi edhe ne, ka pari domethënë, plus qiran e muaj që do hyni. Unë nuk e bëj këtë video që t'ju friksoj apo t'ju demoralizoj para se të vini në Gjermani. E bëj këtë video që ju të mos hasni të njëjtat vështirësi që kanë hasë të tjerët apo edhe unë. Unë kur erdha në fillim këtu nuk kisha mundësi ku të merja informacion nga dikush që e kish jetuar vërtet Gjermanin. Nuk kishte as video në YouTube, as informacion në Google, informacione të përgjithshme gjithmonë, por dikush që të flisë, siç po ju flas unë sot, që të thotë këto gjëra duhet të keni parasysh kur vini në Gjermani. Nuk kishte, kështu që normalisht njeriu kur nuk i di ca gjëra gabon. Një pikë tjetër shumë e rëndësishme janë letrat dhe dokumentat. Gjermania është vendi i letrave. Në çdo institucion që shkoni, në çfarë do llogjie që bëni, si me zyrat, me postën, me çdo gjë, do t'ju bëhet në fund të javës një tokë kaq me letra. Vetëm letra. Duhet të dini që Gjermania është një nga vendet më të prapambetura për sa i përket digitalizimit të administratës. Në qoftë se në Shqipëri, për shembull, qeveria ka krijuar disa aplikacione ku mund të mbarosh punë shumë shpejt, si për shembull portali i Albania, ku unë këtej nga Gjermania kam aplikuar edhe kam mbaruar punë shumë shpejt, si për certifikat familjare, si për vërtetime gjyqësore, si për aplikim për pasaport, shumë shpejt. Këtu nuk i keni ato. Këtu për një kartë të lejes së qëndrimit që unë duhet ta rinovoja, ka vonuar diku tek 3 muaj. Shko në zyrë, apliko aty, të vjen një letër në shtëpi, ne e morëm aplikimin tuaj, pastaj të vjen letra e dytë, karta juaj është në produksion, pastaj të vjen letra e tretë që jo po është gati për pak ditë, edhe prit edhe një muaj që të vi karta. Pra, nuk ka digitalizimi në Gjermani është, unë do t'ju sugjeroja që mos të lini asnjë dokument pa e përkthyer në gjuhën gjermane. Mund të jetë një diplomë shkolle, diplomë universiteti, mund të jetë një kualifikim, mund të jetë një zanat që keni bërë aty, një trajnim, çdo gjë mos e lini pa përkthyer. Mund të jetë gjithashtu një certifikat personale, familjare, certifikat martese, të gjitha përktheni para se të vini këtu, sepse këtu vetëm një flet formati A4, qoftë ajo me një fjalë brenda kushton 40 euro. Pra është shumë e shtrenjtë. Përkthejeni aty, nuk ka nevojë të jenë të gjitha të noterizuara, përveç certifikatave familjare, certifikatave të martesës dhe këto që përkthehen në Ministrinë e Jashtme. Duhet të dini që zyra e emigracionit në gjithë Gjermaninë, jo vetëm në Stuttgart, janë të merr për emigrantët. Po them të merr në kuptimin e plotë të fjalës të merr. Aty njerëzit janë jo shumë të sjellshëm dhe shpeshherë arrogant. Nëse hyn brenda dhe ti nuk di të flasësh gjermanisht, ata të thonë fol gjermanisht, je në Gjermani këtu, nuk u bëhet vonë fare nëse ti ke pritur kaq gjatë, sepse radhët janë shumë të gjata në zyrat e emigracionit dhe duhet të presësh edhe me ditë të tëra për të hyrë brenda. Dhe të thonë shko merr përkthyes, pastaj hajde këtu, nuk u intereson fare domethënë. Ndërsa nëse ti ke mësuar bazën e gjermanishtes, nivelet A1 dhe A2 siç ju rekomandova më sipër, ti mund të thuash 2 fjalë, për shembull letrës i thua papir, firmose këtu unterschreiben, dhe atyre u vjen mirë që ti përpiqesh, edhe pse nuk di të komunikosh, ti përpiqesh për ta folur gjuhën e tyre dhe këta ndihen mirë dhe bëhen nga njerëz të pasjellshëm dhe arrogant, bëhen e kundërta.
Prandaj gjuha është kryesorja. Të gjitha pikat që po përmend janë kryesorja, po gjuha, sidomos për zyrat e emigracionit, janë kryesorja. Ndryshe ju duhet të mini një përkthyes, ta paguani, keni në internet përkthyes nga shqip në gjermanisht për t'ju ndihmuar në këto, dhe paguan e ata të mbarojnë punë, po si çdo gjë në Gjermani edhe kjo është shtrenjtë për nivelin që ne jemi mësuar të jetojmë. Universitetet tona pothuajse nuk njihen këtu. Di që infermieria edhe një deg tjetër njihen e Universiteti Politeknik të Tiranës, po nuk jam i sigurt, mos t'ju gënjej për këtë. Nëse ju dini diçka vërtet për njohjen e dokumentave shqiptare në Gjermani, shkruani në koment për të ndihmuar edhe lexuesit e tjerë. Nëse jeni me fat, mund të punsoni edhe nëse diploma juaj apo kualifikimi juaj nuk njihet zyrtarisht nga shteti. Ka kompani të cilat shikojnë që ti ke kryer studime për këtë gjë, apo ke mbaruar për diçka, ke bërë një kualifikim, atyre u mjafton vetëm aq, edhe ata të marrin në punë. Është gjithmonë çështje fati. Vim tek leja e drejtimit, tek patentat. Patentat tona nuk njihen në Gjermani. Vetëm 6 muajt e parë pasi regjistrohesh në shtet, ke të drejtë që të ngasësh makinën për 6 muaj me patentë shqiptare. Pas 6 muajve nuk mundeni më. Çfarë duhet të bëni? Është ose ta konvertoni patentën në atë gjermane, ose ta bëni nga fillimi. Unë për vete e konvertova, sepse e pare punës ishte më lirë, po e dyta mendova se do më njiheshin vitet e vjetërsisë si shofer që kisha në Shqipëri, gjë që nuk ndodhi, sepse Gjermania nuk njeh vite eksperiencë në qoftë se ti nuk ke pasur makinë të targuar në Gjermani. Pra, jo vetëm për Shqipërinë, kjo ndodh për çdo qytetar të çdo vendi të Evropës. Në qoftë se ti s'ke pat makinë të targuar në Gjermani, nuk quhet asnjë vit, le të ketë patenta jote që në vitin 90 që është bërë. Pra, unë e konvertova dhe më shkoi diku tek 600 euro. 600 euro sepse nuk bëra mësim teorie, që duhet të ndjekësh në klasë, bëra vetëm disa orë guid, sepse trafiku këtu në Gjermani është shumë ndryshe nga që jemi mësuar ne pa rregull fare. Unë kisha ngarë edhe më përpara makinë, po disa gjëra nuk i dija, të them të drejtën, edhe më bëri mirë ajo gjë. Pra 600 euro me disa orë guid dhe konvertim. Nëse do doni edhe disa orë të tjera teori, mund ju shkoj tek 900 euro. Dhe opsioni tjetër që ta bëni nga fillimi patentën, shkon 1200-1400 euro. Këto janë çmimet e autoshkollat që shkova, unë nuk e di, ndoshta në autoshkollat të tjera ka çmime të tjera, nuk jam interesuar shumë për këtë gjë. Pra 600 euro konvertimi ose 900, ose 1200-1400 në qoftë se bën nga fillimi patentën. Po ka edhe një problem, ditën e provimit mund ta japësh në të gjitha gjuhët e botës pothuajse, përveç se në shqip. Edhe në arabisht ka, në shqip nuk ka. Unë zgjodha ta bëja në anglisht, me që anglishtin e zotroj mirë, le të themi, e bëra në anglisht. Provimi ishte shumë i thjesht, po pse ishte i thjesht? Kur futesh në autoshkollë në Shqipëri, të japin një libër për të mësuar teorinë. Këtu nuk të jep njeri një libër, sepse pse duhet që ti të mësosh, dakord, okay, gjë e mirë është i dish të gjitha, por ai nuk të ngarkon me pyetje, ai të thotë do futesh online, edhe do futesh në X faqe. Unë po vendos linkun në description se ku mund të hyni për të mësuar teorinë online me pagesë është. Ka edhe aplikacione pa pagesë, po kjo është perfekte, me video ilustruese, me çdo gjë është perfekte. Nuk kushton shumë, 20 e ca euro është. Edhe ai të thotë hyr në këtë program, mësoje teorinë online. Dhe çfarë ndodh kur ti hyn në këtë adresë online, ajo të thotë kur e ke provimin. Sistemi automatikisht
të jep një set pyetjesh që ti duhet të mësosh dhe nga këto pyetje do të bie në provim. Nuk të bie asnjë gjë përveç këtyre. Pra shumë e thjeshtë. Pse duhet të mësosh ti 10.000 pyetje dhe ditën e provimit të jetë akoma më e vështirë për ty të mbash mend 10.000 pyetje se çfarë ke mësuar nga libri. Dhe diçka tjetër që doja ta shtoja në lidhje me qarkullimin në Gjermani, mos se kini me frikë fare. Këtu qarkullimi është relax. Për mua kur kam ardhur në fillim, kam qenë i ngrirë në timon kështu, sepse trembesha, ka shumë tabela, shumë semafora, ande këtej, po jo, të ngasësh makinë në Gjermani është shumë relax. Nuk as të hyn dikush në korsinë tënde të presi rrugën, as të parakalojnë kot palidhje, siç ndodh tek ne, që dim. As ti bjerë njeri Boris kot palidhje. E kanë çik qejf borin gjermanët, nëse i zë rrugën e kanë fiksim t'i bien Boris, po jo. Të ngasësh makinën këtu është je relax, nuk je i stresuar. Përfundimi është që duhet të jeni mendje hapur, të jeni open-minded, për të mësuar gjëra të reja dhe për të pranuar që do jetoni në një mjedis ndryshe, që njerëzit i bëjnë gjëra disi më ndryshe nga që jeni mësuar zakonisht. Duhet ta pranoni këtë gjë me veten tuaj dhe jo të mërziteni, sepse sa do të përpiqesh për ta ndryshuar këtë është e kot, sepse është Gjermani dhe siç i thonë dhe amerikanët, when in Germany, do as Germans do. Pra, kur je në Gjermani, bë siç bëjnë gjermanët. Nuk është Ballkan ku stili i jetës, mënyra e argëtimit e qefit është pothuajse e njëjtë, apo në Itali ku kemi pothuajse të njëjtin mentalitet. Jo, këtu është ndryshe. Kur të vini këtu do ju mungoj ajo shoqëria, do ju mungoj njerëzit tuaj dhe kjo bëhet shumë e theksuar në fillim dhe shumë stresuese, edhe për mua në fakt kështu ka qenë. Dhe ndonjëherë edhe pse kam 3 vite këtu, ndonjëherë rikthehet ajo gjendja e fillimit edhe të merr malli për njerëzit, për të afërmit, për kujtimet që ke aty, për mënyrën si e pije kafen aty, për mënyrën si dilje xhiro aty, për të gjitha. Gjermanët ka një stil tjetër jete. Pra këto gjëra duhen pranuar që të përshtatemi sa më shpejt. Sa më shpejt i pranosh me veten tënde këto gjëra, aq më shpejt do përshtatesh dhe do ecësh në Gjermani. Gjermania është një vend shumë i mirë, shumë social siç e thash, dhe ja vlen për një të ardhme të mirë, sidomos nëse bëni fëmijë, është vend shumë i mirë për të rritur dhe edukuar fëmijët. Ju që keni në plan të vini në Gjermani, mos u bazoni vetëm në informacionet që ka në Google. Interesoni me njerëz, me miq, me shok, interesoni në ambasadën gjermane për zanatin tuaj, sepse Gjermania në vitin që nga janari vitit 2020 i ka lehtësuar shumë procedurat për njerëzit që kanë kualifikime, për shembull shkollë të lartë apo një zanat, po në përgjithësi për zanatet kanë shumë avantazhe në Gjermani. Dhe një kuriozitet, shumica e gjermanëve nuk janë me universitet, siç jemi ne. Ne jemi të gjithë me universitet. Bën me universitet të gjithë, ndërsa këtu shumica kanë Ausbildung, zanat që i thonë këta. Prandaj interesoni, sepse zanati ka shumë avantazhe në Gjermani, edhe puna që do gjeni është shumë e vlerësuar nëse ju keni mbaruar për një zanat. Siç u thash, pyesni në ambasadën gjermane për procedurat e njohjes së dokumentave, për procedurat e vizës, për çdo gjë që të interesoni, pyesni në ambasadën gjermane. Ai është vendi me burimin më të sigurt të informacionit dhe më të saktë. Shpresoj që kjo video do t'ju ketë zgjidhur disa nga dilemat tuaja rreth ardhjes në Gjermani. Besoj se i kam prekur të gjitha ato që duhet të di dikush para se të vinë në Gjermani. Sigurisht do kemi edhe video të tjera. Nëse keni një kërkesë të veçantë për një video, çfarë dëshironi të bëjmë, mund të lini gjithashtu në koment. Komentet përdorini jo vetëm të lëm një koment të bukur, por përdorini si tip forumi ku të bashkëbisedoni me njëri tjetrin, të krijoni komunikim me njëri tjetrin dhe ta ndihmoni njëri tjetrin për gjërat që dikush nuk i di, dikush i di, për këtë qëllim janë komentet. Pra,
më shkruajnë në koment nëse kam harruar diçka pa përmendur. I erdhi fundi i kësaj videoje. Shumë faleminderit që më ndoqët. Si video e parë, besoj se nuk isha keq në komunikim. Edhe me ndonjë ngecje të vogël, po që pranohen. Pra, uroj t'ja kaloni sa më bukur. Nëse ju pëlqeu si video, më ndihmoni me një subscribe, një like dhe një koment. Shihemi në videon e radhës. Mirupafshim.